بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Jemi të shkum Prishtin me vla Drenin. Kojmë në qizu që të mrapa e kemi. Allah shpërbleft. E me shfrytzu rastin deri sa jemi në që të lejes të orës policore. Prej 4 dhe në 8 e kemi në shala me mrije më këthysh në sharahat. Ajo që deshta me fol është pak më nëziti Samiri, vla Samiri më nëziti me një postim që e kishë bërë në Facebook. Disa debate aty ishin lind rreth këtë kuptimit të thirrjes islame apo rrjedhës së Davidit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Na kemi majt një ligjërat më herët, po e pashtë arsyshme edhe një herë me trajtu këtë çështje në thirrjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu si që dim, vllazni Muhamedi alayhisalatu wassalam mas pari filloi në rrethin e ngushtë me Ebu Davidin, domethënë familjen e tij, pra Hatixha radhiyallahu anha, e kështu me radhë Ebu Bekrit të tjerë, saqë 3 vjet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam bëri davet sirrën, mënyrë të fshehtë. U friksonte prej mushrikëve të Mekës, edhe ishte urdhër i Allahut azza wa jall në shtëpinë e Darul ibn Arkam, Arkamit. Edhe pas 3 vjete, pastaj urdhnua që haptazi me e përhap Davetin në rrugt Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe pasi që thirin e bëri haptazi, fillun atëherë sulmet e mushrikëve të Mekës, sepse u friksuan nga marja e pushtetit, edhe pse, si që dim ne, qëllimi i pejgamberve të Allahut azza wa jall nuk është pushteti, është thirrja që ta adhurojnë Allahun subhanehu ve teala. Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa liya'budun, unë nuk i krijova njerëzit e gjinët përveç se të më adhurojnë mua. Dhe ky është qëllimi themelor i krijimit të krijesave të Allahut azza wa jall. Gjitha metodologjit që mundohen mas pari të hypin pushtet para se me regullu popullin, nuk është nga metodologjia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse Muhamedi alayhis salam, siç tham, 3 vjet e bëri sirrën, fshehtas, pastaj haptazi, pastaj u shtun presionet, pas presionet e la Mekën, bëri hijret Medinë. Medinë përhapi islamin dhe u kthyen Mekë pa i luftu, do thot ata pak mushrik që kishin mbetur aty në Mekë, dhe ata e pranuan pastaj islamin. Këto metodologjit e reja bashkohore që mas pari me hyp në pushtet pastaj me regullu popullin, kjo bjen ndesh me metodologjin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa ne jemi të urdhënuar prej Allahut azza wa jall që me pasu metodën, me pasu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me ju të jë rësul, fëkat atë Allah, kush i bindit të dërguarit, i është bindur Allahut subhanahu wa ta'ala. E të ju Allah, wa e të ju rësul, wa uli lemri minkum, bindin i Allahut dhe bindin i të dërguarit. Dhe kjo këshilë është për muslimantët praktikant që ja kanë gajlën e Davetit, që ja kanë gajlën thirjes islame. Por ka metodologji të ndryshme bashkohore që në përmjet përzirjes e këtyre ligjeve mundohen që me formu një shtet islam. Apo mund të thonë që spoku mja lehtësu muslimanve. Nuk dyshojmë, vallahi billahi, nuk dyshojmë të disa vëllezër që janë sinqertë, që e kanë këtë qëllim që mja u lehtësu muslimanve. Thotë o vllai jam, unë futem në qeveri, unë futem në këto ligje demokratike dhe ty ta jap lehen, ty ta lehtësoj me një aspekt. Dhe unë nuk dyshoj në sinqeritetin e tynve. Por se një fjallë është e Sheikh Albanit që meriton më shkrujt me ari, subhanallah,
Thot Sheikh Albani rahimallahu taala, një sheikh shqiptar që Allahu na ka nderuar neve me këtë dietar të madh që bota islame e përmend, bota arabe dhe jo arabe dhe gjithë globi. Thot këta njerëz të cilët futen në politikat aktuale janë sikur qiri vllazni. Do më thonë, ju japin dritë të tjerve, por se vetë vetën, thotë qëfar, e ndezin, e dhezin, e kallin, vetë vetën e kallin, subhanallah. Pse? Sepse aty, shumë gjëra bjen në desh, me fjallin e Allah dhe fjallin e pejgamberit sasërën. Nuk jemi prej atyre, vlëzërve, ekstremista, të cilët i bëjnë të këfir këta vlazni, apo këta politikan musliman, të cilët, futen politik në këto politika sekulore, nuk jemi prej atyre, por se themi se rruga e ndjekur nuk është rrugë që na ka urdhëruar Allahu dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, po na ndalon mu ulë me një tavolinë ku ka alkohol. Kush i beson Allahu dhe të dërguarit, kush i beson Allahu dhe ditës fundit, ditës gjykimit, thot mos të ulet me një tavolinë ku pijet alkoholi. Dhe shumë hadithe të tjera. Për atë arsye themi, mirë, por nëse ka vendos një person i tillë apo disa persona që të futen, që t'i bëjnë dobi muslimanëve, e ka shkrep me hijaj. Ti sa do që i thuti, mos u futa e ka shkrep me i në politik, mu përzi me këto politikat sekulare, me qëllimin e mirë, por se ne themi, nuk kemi metodologji apo platformën, apo si të themi, metodën e jahudive, nuk e kemi që thonë, qëllimi e justifikon mjetin. A më thonë mjetin, qëfar do që ta zgjedhësh, ti qëllimin e ki madhështor dhe nuk ka asnjë problem. Ne nuk themi kështu. Por se e ka shkrep me hi tash vëllau, ç'a më bë? Atëre kemi fetfonë Sheikh Albanit rreth votimeve. Thot votoni islamistat. Më thon votoni ata që ja kanë frikë Allahun azza wa jall. Ty të themi që gabim e ki. Je fut aty. Dije që rrezik është puna për ty. Sepse do të balafaquosh me kufriate, me shirkiate, me gjëra që nuk është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala. Do të balafaquosh me presione të mëdha të shteteve të ndryshme. Dhe a mund të qëndrosh në atë që ke qenë para se me u fut? Porse nëse futet, atëherë themi se muslimanët, nëse e shohin të arsyshme për me dalë në votime, duhet mja dhonë personave që e kanë frikë Allahun Azza wa Jall. Këtu nuk po thras filon partia apo fistek partia. Ne jemi apolitik. Dhe është shumë e keqe që hoxha të del dhe të thot votoje këtë parti dhe votoje atë parti. Sepse kemi vëllëzër me një parti, kemi vëllëzër me një parti tjetër dhe po futët pastaj përçarja në mes vllaznive. Fanatizmi, subhanallah. Ensarët dhe muhaxhirët janë emra që Allah azza wa xhel ka përmendur për të mirë. Në momentin kur ata kanë bërë fanatizëm, duke thënë o ju ensarion, o ju muhaxhir. Atër i thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, do çka është kjo thirrje jahilie, thot. Për çka po thër, pse po thrisni kështu? Kjo është thirrje jahilie. Megjithse emrat, termet ensar dhe muhaxhir janë shumë të vlefshëm, por se në momentin kur ka bërë fanatizëm, këtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar për atë arsye, fanatizmin ndaj kësaj partie dhe asaj partie nuk lejohet përveçse fanatizëm ndaj fjalës Allahut dhe fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu duhet të jetë. Andaj edhe një herë, një përmbledhje të vogël. Menhexhi, metodologjia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është që ta ndryshosh vetveten. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e popullit përderisa ta ndryshojnë ata vetët e tyre të ndryshojnë. E ndryshon vetveten, e ndryshon fëmijën tonë, familjen tonë, ata që e ki
në përgjithësi. Pastaj, dil në gjeti, dil të këfarefisi, dil të këshëshria, kështu ndryshohet lagja, kështu ndryshohet populli. Dhe kur ndryshohet populli, do mos do, do të ndryshohen edhe pushtetarët. I Ibrahim Rahimallahu Taala e ka thonë shumë mirë një thënje të ti, në librat e ti. Ka thonë, udhëhecat jënë si pasoj e popullit. Nëse populli, nëse i shohë udhëhecat që janë duke vjedhur, apo nëse i shohë udhëhecat që janë zullumqar, atëherë kjo është si pasoj se edhe vetë populli është, janë kriminela. Edhe vetë populli nuk e meriton për vetë se një prisë më të keqë. Andaj, po themi edhe njerë për fund, metodologjia Muhamedit sallallahu alejhi wasallam është nga poshtë lart dhe jo nga lart poshtë. Poshtë lart dhe nuk është qëllimi jon me u fut në pushtet. Qëllimi jon është, e sidomos hoxhallarët, duhet ti mësojnë popullin që ta adhurojnë Allahun azza wa xal, që ta praktikojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe të ecin metodës së sahabeve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ajo që e kam thën nga e vërteta është prej Allahut azza wa xal, ndërsa aty ku kemi gabuar dhe padyshim jemi krijesa të Allahut dhe gabojmë, është prej meje dhe prej shejtanit. Subhaneke Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu ju shpërbleft, edhe ty Allahu nderoft. Habibi Dran, shihemi inshallah me të mira. Selamu alejkum.